Deficient. Gerti i gjake. Stuhite ati, me Valbonën përpara. Hatërlije je. Stuhite ati me... Por edhe me bo, edhe me bo shaka me tjertë, ke qef me bo shaka. Si? Me bo shaka, ke qef me bo me tjertë. Po, po dhe i kam i them gjë njeriut unë mos bë shaka me mua. Je hatërlije. Po, Ke dëgju pra, deri po. në një deri në sot që i them unë e stop mos bë shaka këtu. Ça s'kanë thënë? As ndërhyj fare, bëj nga i vesh më nga veshi tjetër më dalën. Ti ça halli ke, ti po mbroj atë, e kupton? Ti më vërsule mu duke mbrojt jo, atë. Jo mër dritë, jo mër zemër. Si, po mesazhet e kujt ishin? Mesazhet e kujt ishin? Jo, mesazhi i Lorit ishte në fund fare. Po aty u zumë në dy. Jo, s'ishte mesazhi i Lorit. S'ishte mesazhi i Lorit, ishte mesazhi të atyre. Për kupton Dhe ti më, më vërsulesh mua, më thua gjithë ato fjalë, kur janë mesazhet e tyre, ça? Kush je ti erë? Kush je ti mor çun? Nuk më intereson fare më. Se shqetësohesh ti apo nuk shqetësohesh kur unë flas njëkohësisht me, me aty ke mesazhet. Njësoj siç bëre tek Prime që fole gjithë ditën pa pushim. Edhe në Prime mos më bë mua po shu hatërliun kot. Mos më bë kot se s'jena shok, jo, po erdha të përqafova kot. Jo pra jo, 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 se jam shumë mërzitur me ty me këto Mirë, qaj, po qaj të ta besoj. Jo, më nuk qaj unë, se nuk qaj për ty. Betohem, po qaj të ta besoj. Po nuk qaj për ty, unë më jo, se s'derdh unë, unë s'derdh lot për gjëra më të mëdha, më të rënda. Po, të kam jo. pa të derdh lot 4-5 herë. Për dhimbje më të mëdha që kam pas derdh lot për ty unë. A ka qajte atë ditë? Se s'kam hangër, mirë qajte. Te Lori kafeja, se qaj gatrove. Hm? Po, normal, kur e ndjej për qarë, do qaj. A të qaj 5 minuta? Për ty nuk qaj. A të qaj 5 minuta? Gëgjo, unë atë diku e kam muhabetin. Muhabeti është që mua familjar këtu mos më përmend. Jo, zemër, për... Fare. Kur i pra, herë... Aq më tepër që i përmend, i përmend shumë shëmtuar. Më vë mua në pozita të vështira, po, përballë pozicionit tim si familjare. Po, po, shiko tani, lal. Dakor? Ti kishe marrë, a ke po makina... Ka thënë familja shyqyr që iku kjo, ça do me thënë ajo, më e, ça thua? Po tashi mas ja hot kat tashi mas. Po nuk është e para herë, e ke thënë disa herë po, këtë muhabet. E ke thënë disa herë, ti nuk logjikon kur flet, më ti flet nga truri nuk e filtron fare mendimin. Nuk i futi i kanë mos ma vë dorë mua aty fare. Po s'është faji im që e vërteta dhemb nga herë.